Një ditë pas tragjedis në plajën e Vilbashtovës, ku humbën jetën në mënyrë tragjike duke umbytur në detë tre antarët e familjes Halilaj nga Tirana, plajë është zyrtarisht i mbyllur nga autoritetet, ndërsa administratori i ti është arrestuar. Pasi hetimet treguan se ai nuk ishte marrë masat e sigurisë për garantimin e jetës dhe shëndetit të pushuesve në këtë plazh. Fatkeqësi e madhe ishte kur e pam, keq na erdhi. Kujdesia duhet për gjithë. Sot jam vënë këta shenjat. Në mos e s'kan qenë, e vërtetë. Në vretimet ta gjonë e kësho kanë qenë, unë i kam pa për ditë. Ka qenë në risko dhe fatje ti, a ke patit me të në tre veta në i familje? Pak të më sa për shodhëm sot, gjdo gjo është në regullë, në duken mëse vigilant. Jemi nga Hungaria, e mora vesh se humbën jetën tre persona, po mendoj që krahas masave se cili duhet të marrë përgjegjësitë veta. Deti dhe oqeania në atyre e egër duhet kujdes, nuk po noton në pishinën e shtëpisë. Edhe sot në Vilbashtov, deti është i trazuar, por subjektet private që kanë në administrim këtë pjesë të bregdetit të Adriatikut kanë ngritur dy flamoj, duke konfuzuar edhe pushuesit. Tash të dy për njëra ta... Si s'dit si ta marrësh mesazhin, atë hysh, a mos hysh, të dyja për njerë. Sot kanë fillu, bismillah dita parë. Si është deti sot, cili flamur vlen? Vlen flamuri, me sa di unë, jeshili, për momentin. Trejneri i notit, ekspert Jurgen Fici, tregon se si mund të shmangen gjarjet e rënda në det, dhe qëfar duhet bërë, kur pushuesit përballen me rrymat të forta detare. Kur bie në rrymë detare, e mija është të eci në mënyrë horizontale me rrymën që ti shpëtoj. Prania e vërtuesve të trajnuar në plazhe është e domosdoshme, pasi ata dinë si të veprojnë për të shpëtuar të rrezikuarit nga mbytja dhe mbrojtur veten. Unë di një rast në Itali para një viti që një boksier me një notar kishte ndalur liçen duke notuar dhe ai boksier nga forca e madhe që kishte kishte arritë të mbyste edhe notarin brenda liçen dhe nuk arritën të shpëtonin. Pra në këtë rast duhet një profesionalizëm i lartë.